Juve mirë po bëni, kështu. Duket shumë të rëzit. Imagjino do të ta kokër gjumit, ajo ndërkohë ka nxjerrë. Jam, jam. Ju kokër gjumit, ndërkohë ajo e ka lindur. Pa zhurmë, pa zë. Me kry lopa me lëpirën e viqet, viqi me marrë me nalpine. Që shkë gjuhë e vogël. Po ju këtu do ju thotë. Të nalpi gjishtë, Ju viqit po ti këtu, jo, po ju këtu. Plot qumësh është apo? Ko, a? Jo, jo, s'mjelet para mjesit. Nesër në mëngjes, Jo, se bëhet është plot tamam. qumësh është. Po nëse do që e lind viqin të pi ai qumësht. Eksperti i qumështit, ky eksperti i qumështit. Ja, mo, po s'ke frymë. Pas mungesë do të m'ja vë me shishe, me biberon. Po ky eksperti i qumështit. Ja bëj me qumësht. Me the zire që bëj lirë, duam. O që na kënaqët sot. He, he. O, Murra, faleminderit që erdhe. O Murra do ta nxjerrësh atë bebin. Veç, a ka gjë më të bukur me na bëj viq tani me na dal. Edhe ne me qenë ato shpëtimtarët. Zoti më. Për këtë do më thonë, e bëj aq me qef, seriozisht e bëj me Po, qef. po, jam dakord me ty. Sa i vogël mund të jetë ai? Jo, se besoj sa i madh shumë, se nuk ka racë e madhe kjo. Kaq më të jetë. E të vdi. Po do të jetë shumë i bukur. Po si do e Me mbajmë atë kënd pastaj? i vogla si më dihet që Si do e Unë kam mbajmë e fut pastaj? direkt në krevat. Ta fshi vetë me i peshirët. Kështë i çmend. Ti lej gjestin, t'alpije gjestin në lopa, kurse viqen e fshive. Unë dhe më pri dhe pak flokët që ta pak zoshti. Gjesti iki. Po e ka dhe viqi. Ka Qysh vlla, ka kryt, për me dal marrë, del ka kryt, se me dal ka bytha. A e normal për të e po dalla. Se po me dal mrapsht të bish, mundet me hupi jetën kështu direkt. Se s'veshën gjavë. Me kom del, me kom del. Me Si nga kom kom? Erdhe ka sti. Gjen qo zemra, qo A vjet ke lopa me Qo. Prandaj them Me parat. A vjet ke lopa me